Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Të gjitha falënderimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, paqja dhe bekimet e tij qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen, mbi shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Jemi në vazhdim të temave tona ku jemi duke folur për tauben, për pendimin. Dhe ndoshta do kujt për neve do t'i duket një temë e zgjatur dhe e zgjeruar në lidhje me një çështje që na e kena kuptuar se është shumë e thjeshtë. E kena kuptuar se kjo temë ndërtohet në dy fjalë: o Zot, më fal dhe më ur fund. Mirë po, përmes tërë kësaj që jam duke trajtuar vëllezër të nderuar që javë më radhë, edhe do të mundohem me lejen e Allahut Azza wa Jalla sonte të trajtoj ka të bëj me një kuptim tjetër të atij pendimit, të asaj teubeje që na po e kërkojmë dhe po e synojmë. Andaj, sikur që e kam përmendur edhe më herët, edhe në fillim të derseve, teubeja, pendimi jon, kërkimi i faljes tonë nga ana e Allahut Azza wa Jall, nuk është një akt i cili përfundon në kohë të caktuar dhe pastaj njeriu është i liruar prej tij. Por pendimi, teubeja, është një adhurim ndaj Allahut Azza wa Jall që nuk i ndahet njeriu derisa të vdes. Andaj ne jemi në udhëtimin tonë drejt Allahut te bareke ve teala. Çdo ditë jona, çdo moment i jone jemi duke ecë hap pas hapi në takim me Allahun Azza wa Jall. Andaj kjo rrugë e ka fillimin e saj dhe kjo rrugë i ka stacionet e saj dhe kjo rrugë ka përfundimin e saj. Në gjithë këtë proces të këtij udhëtimi, të fillimit të tij, e të stacioneve të tij, e të përfundimit të tij, në gjitha këto stacione dhe përgjatë tërë këtij udhëtimi, ne duhet të jemi të shoqëruar me adhurimin e pendimit, me adhurimin e teubes. Nëse nuk e kuptojmë drejt këtë teube dhe nuk kemi material të mjaftueshëm që të na udhëheqë atë rrugë, nuk do të kena mundësi që ta arsyetojmë shoqërimin e saj me neve gjatë rrugës atë. Paramendoje për shembull, e ke një barë me vete, e ke një çantë me vete. Çka do të qoftë që ki me vete dhe je në udhëtim? Në qoftë se është udhëtimi i gjatë dhe përgjatë udhëtimit ki lodhje dhe ki barra të tjera që duhet me i bajtë ato. Sa herë të shkon mendja me e lënë një çantë, të kujtohet e kundërta, jo se më duhet për këtë arsye, jo se më duhet për këtë, jo se më duhet për atë. Andaj sa më tepër gjen arsye për me e mbajt në vete valigjen, aq më gjatë do të jetë me ty. Ndërsa në momentin kur shteren arsyet, nuk dim pse po e bën, atëherë thosh po e lë këtu, nga se po më pengon me tjerat. E njëjta vlen edhe me teuben. Në qoftë se çdo stacion të rrugës tonë të Allahut Azza wa Jall, kena arsye pse më u pendu, e dim pse duhet më u pendu tek Allahu Azza wa Jall, e dim se çka na ndihmon teubeja në adhurimin tonë te Allahut Azza wa Jall, do ta kemi shoqërues të vazhdueshëm deri në takimin përfundimtar me Allahun Azza wa Jall. Ndërsa nëse nuk e dim, atëherë ka mundësi të na shoqëron në një stacion 2, po në tretin do të largohet për neve. Dhe ne kemi se ka të në fillim nëse i kujtohet se në qoftë se largohet nevoja e njeriu për të penduar tek Allahu xhallahu ala, qoftë një çast prej çasteve të kësaj bote, prej momenteve të udhëtimit të tij tek Allahu Azza wa Jall, kjo nën kupton zbehjen e ecjes së tij dhe nën kupton zbehjen e adhurimeve të tij. Prandaj nuk i bën adhurimet tona kualitative dhe nuk e bën ecjen tonë stabile, të sigurt te Allahu Azza wa Jall asgjë sikur që e bën teubeja kualitative. Prandaj edhe në fillim kemi insistuar, kërkojmë një teube kualitative, me kualitet të lartë, apo që nuk i del ngjyra gjatë të rrugës, është original, nuk është falso. Një teube originale, e cila është e fuqishme dhe nuk kthehet dhe nuk dobësohet për gjatë rrugës tonë. Mirë po për ta bërë këtë teube të kësaj natyre dhe të kësaj fuqie dhe të këtij roli, duhet që të konsultohemi në vazhdimsi sikur që e kam përmend me fjalë të ulemave,
dietarë me ato pika që jemi duke folë që gjithmonë ato pika t'i kemi parasysh, sërat na kujtohet dhe sërat na duhet taubeja. Dhe po ju them me plot përgjegjësi, në qoftë se taubeja jonë është e zhveshur nga këto kuptime, së bashku me këtë zhveshje do të zhveshet edhe ngjyra e saj, edhe fuqia e saj, edhe origjinaliteti i saj, do të mbetet vetëm një e kaluar që dikur e kena bë, nuk do të ketë fuqi që të na shtyn përpara të Allahut azza wa jall. Prandaj u kam përmend disa herë, gati në çdo ders jam duke përkujtuar këtë që duhet ta kemi parasysh vazhdimisht. Ka pas nga të parët tanë, qoftë nga ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po qoftë nga gjeneratët më vonshme, ka pas të shumt, të cilët në kohën e ignorancës, jahilietit, kanë qenë shumë më të zhytur në mëkate se na, kanë qenë shumë më larg Allahu xhallahu ala se na. Mirë, po taubeja ka shënuar një kthim aq të fuqishëm sa që tashmë ne gjithë së bashku nuk po mundemi njërit nga ata t'i afrohemi. Prandaj ku është arsyeja? Thash, dhe kam përmend, arsyeja është se ata kanë qenë vazhdimisht të shoqëruar me nevojën që e kanë për tauben. Dhe e kanë arsyetuar gjithmonë pse i duhet taubeja me këto kuptime që ne po flasim me to. Ne po flasim për to. Prandaj kemi mbet në takimin e kaluar, atë kemi thënë se për ta mbajtur tauben të freskët, kualitative kështu me radhë, duhet edhe që ta kesh parasysh se në momentin kur je penduar dhe në momentin kur ti e mban tauben tënde të pastër dhe të fuqishme, kena përmend se sa i gëzohet Allahu kësaj taube. Apo me këtë kemi përfunduar. Andaj sa të bie në mend dhe të josh epshi apo të thirin të tjerët që ta njollasësh këtë taube, që t'i bësh Allahu xhallahu në një mëkat, aktivizoj këto kuptime, të gjitha që kemi folë, ndërto edhe kuptimi se Allahu i gëzohet shumë taubes tënde. Prandaj, pasi që e ke gëzuar njëre kaq shumë, për çfarë çmimi ja vlen ta hidhrosh? Pasi që kaq tepër është gëzuar Allahu xhallahu ala me tauben tënde, me çfarë çmimi dhe me çfarë joshje ja vlen që ta njollasësh? Kjo është ajo që kemi mbetur aty. Dhe këtu du mu lidh pastaj me atë që kam përgatitur për sonte. Nga të gjitha krijesa që Allahu ka kriju, Allahu te baraka wa taala neve si njerëz na ka veçuar nga të gjithë. Andaj sikur që kam thënë në rastet e tjera, të këtij cikli të ligjëratave, ka do që të cilësh o njeri, ka do që të cilësh, shiko djatha, shiko majtas, shiko para vetës sënde, shiko lartë, qka do që të prekësh, qka do që të shohësh, qka do që të dëgjash, të gjitha këto janë kriju për ty. A e din këtë punë? Gjitha këto Allah i ka kriju që me ta lehtësu ty rolin me cilë Allah të ka ngarku kënë dunjavë. Për këtë arsye, njeriu është krijesa më e dashur në Allahut azza wa jall. Dhe Allahu xhallahu ala me këtë dashuri që e ka ndaj neve, na ka zgjedhur neve pikërisht që ne ta kemi privilegjin e leximit të librit të tij, që ne ta kemi nderin dhe privilegjin e përuljes përpara tij, që ne ta kemi privilegjin dhe nderin e përmendjes së emrit të tij, e kështu me radhë. Për në gjitha këto nderime që Allah na i ka dhënë, të gjitha këto janë shenja se sa shumë neve Allahu te baraka wa taala na don. Prandaj ai është i panevojshëm për neve. Sikur se ka përmend vetë Allahu në hadithin kutsi, dhe duhet që këtë vazhdimisht ta kemi parasysh. Ai i gëzohet kthimit ton për shkak neve, për asgjë tjetër. Nga sikur se ka thonë Allahu vetë në hadithin kutsi, në qoftë se mbledhen të gjithë njerëzit, të gjithë xhenet, madje të gjitha krijesat, këtë çka ka kriju Allahu xhallahu ala, më mbledh me një fush, me një mejdan, dhe të gjithë kërkojnë nga Allahu xhallahu ala diçka, dhe të gjithë dhe po u dha Allahu atë që kërkojnë, a paksohet diç nga
pushtetit dhe nga furnizimi i tij absolut asgjë. Paramendon të gjithë thuaj ajo çfarë dojnë dhe nuk paksohet çfarë ka taj. Shikoj këtë bujari, këtë mirësi. Megjithatë, me tërë këtë pavarësi që ka për neve, pa nevojë, na nuk i duhem kur gjë heq. E paramendon ti kënd ndonjëherë, e din që unë edhe ti absolutisht kur nuk i duhem me që Allahu ta zgjel. Ajo është i pasur me qenin e tij. Ajo është i lartë me qenin e tij. Ajo është i fortë me qenin e tij. Nuk është i fortë me neve. As nuk bëhet i dobët me neve. Nuk bëhet i fuqishëm me neve, nuk bëhet i pasur me neve, e as i varfër me neve. Absolutisht. Tash paramendoj këtë pozicion që ki përballë ti je i nevojshëm për te. Ti ki nevojë për te, për furnizimin e tij, për udhëzimin e tij. Ti je në dorën e tij. Je duke shkuar në takim me te, krejt to. Dhe ai po thot, nëse ai Allahu Azza wa Jall, që nuk ka nevojë për neve, as nuk i duhemi, kaq tepër po i gëzohet tëubës tonë, ai s'ka nevojë për neve. Apo sa duhet më u gëzu na që kem nevojë për te dhe jem në rrezik nga dënimi i tij dhe jem takim me te, sa do të kum gëzimi jon. Prandaj paramendoj dy persona. Njëri, Allahu ta ka shembull më i lartë, por duhet të cekum shembull nga përditshmëria jonë që ta kuptojmë realisht se a din çfarë të mirët ka bëu Allahu kur ta ka mundsuar të pendohesh. Wallahi nuk jena të vetëdijshëm. Paramendoj njëri i cili është buzë shkatërimit. Fëmija e duke i vdek nga uria, shtëpia është ka i rrëzohet, vetë është i smut, grune ka të smut, është lazëm, është i nevojshëm për një ndihmë minimale mjallon dikosh ato. Dhe është duke shkuar vazhdimisht ka përkëtësimi i gjendjes e tij. Befas, pa prit heq, as din pika, dikush natën për atër këtë derën. Pa e qelë derën, a je filoni? Po, që to meri gjindën të japëza. Kur e qelë, në te është një pasuria që madhe, sa që në te ka për vetën e tije, për grunë e tije, për thmit e tije, për ke që ka nevoj ato. Në qufë se kjo që po e jepë, këtë pasuri, e s'ka nevoj mjallon këtina ato. Gëzohet shumë që pa të rastin mi ndihmu dikujt. Sa duhet mu gëzu aj që e kap kesën? Cili duhet mu gëzu ma shumë? Aj që po e jep, apo aj që ju dha kesë janë dorë? Edhe pse dytë ka nevoj për një tjetër në ato. Me që thatë, logikisht, aj që ndodhë, ma shumë gëzohet aj që merë, sa aj që jep. është të vërtej që gëzohet aj që jep, se ka bo një punë mirë, i pa aj që merë gëzohet shumë fish ma shumë, nga se jetë e ti është qatë kjesë ato. Ta shparamendoj e ti të kundërtën, aj që s'ka nevoj për të heqë, të u beja jote, adhurimi jetë, vallahi nat e dit Allah në sejtë dhe me i najtë, nat e dit në gjdo qast me e përmend Allahun të barek wa ta'ala, nuk jashtojnë a pushtetin Allahot aso një grimës. Heq s'ka nevoj për neve, a kuptove? Heq absolutisht s'ka nevoj për neve. Të gjithë me bu kufër, Allahun arrujt, absolutisht s'likon ta i kurgjo, shtë pavarën. Ta shparamendeje këtë madhështi dhe këtë pavarësi të Allahu Gjallahu Ala, këtë zatë që është i pavarën për neve, në qovë se ti po e braktis armikun tënë, në qovë se ti po largosh nga dënimi ytë për ty, po i këthesh ati, a i po gëzot ma shumë, sa ati që nderë natën i katrokit dikush me adhon kesin ku është jetë ati. A i po gëzot që kash, e sa do të më gëzot ti? Sa do të më gëzot ti kur të kuptoj se Allah të ka përzidh ty o musliman, ti është nga ta që i dhush Allah të o zotë falë më pëta. Hatim e Tai, baba i Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim e ka pranu islamin, baba ti Hatim e Tai, ka qenë njëri shumë bujarë, vëzni, shumë bujarë ka qenë. Me qëllim të gostisë së musafirve,
e ka ndrejt shtëpinë e tij në një maje të kodrës. Dhe tanë natën e ka majtë ndezën dritën. A dini pse? Që ndonjë musafir pejlaru kur vjen, mos shkon në derë të askujt nga fshati i tij. Shkon drejt te Hatim Atai. Çaj bujar ka qenë. S'ka pas shef musafir kur kush më ia marr ata. Çika e tij Safia ka qenë gruaja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E ka pyet ja Rasulullah, ku dek Hatim Atai ka shku? I ka thonë gruaja vet, ja Rasulullah, çfarë ka baba jam të Zoti? Tëna bujarie ka bo, tëna mirësie ka bo. Ka thonë, nuk ka kur gjë të Zoti. O që dita e ka, ja Rasulullah, tëna të mire ka bo. Pse s'ka të Zoti kur gjë? Që pse s'ka? Ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, innehu lam yakul yawma min ad-dahri rabbi ighfirli. Nga saj asë një dit nga jetë ati s'ka thonë, o Zot falem. Ti thush. Prandaj, ape kupton sot ka ndëru Allah Gjallahu Ala me bo këtë të ube? Në qofë se kupton vlerën e kësaj, dhe saj gëzot Allahu kësaj, qaqa dhe kime arrujt mësë më një losa. Po njerë nuk e kuptojnë ndirën e kësaj, nuk e kuptojnë vlerën e kësaj, nuk e kuptojnë gëzimin e madh të Allah Gjallahu Ala që ka me këtë të ube që ke këthyti, andaj si kushtojnë vlerë apëta. Wallahi me ditë me katari, sa gëzot Zoti i vetë më këthuja përën, nuk ish me shty pendimin as 10 sekonda, e jo me thonë, inshallah kismet një të kumboha përën. Gjdo kush për neve, që ka ndë një gjuna, qoftë ka munges në falë e namazit, ose ka munges në praktizin një harame, ose ku të kohë, në qoftë se, veç i qasët të ubës nga këj kënd, se sot ka bo Allahu ndërë, që veç të ka që menën, me menu për këtë punë, nuk kishe me shty pendimin asë një sekund. Kishe me u pendu me një herë, dhe për më një kur pendoheshe, do të arruajshe këtë pendim si sytë e balit. Mos njërlosët, mos prishët, nga se s'tka jep Allahu kur gjë më të mirë, edhe kur më të mirë s'ka me t'jep Allah Gjallahu Ala, se kur ta ka mundësu me gjuhën të ndë të thua, Rabbi ighfirli, o Zot me falar. Pra në këtu e në ato që e bëjnë këtë tebe kualitative, dhe sa herët mungon diçka nga këtë dynja, ngushëlloj vetën tënde me atë se, elhamdulillah, në qoftë se mungon kjo nga dynjaja, në qoftë se mungon kjo nga pasuria, në qoftë se më mungon kjo nga shëndeti, elhamdulillah, Allahu më ka mundësu mu diçka që nuk e ka mundësu askujt, po, ati i ka dhonë pasuri, po, ati i ka dhonë shëndet, për mu ma kap diçka që s'u kap aty në aja është, se unë po thëmë çdo ditë, Rabbi ighfirli, o Zot më falë. A nuk e preton këtë bujarit madhe që për derdhet me ty ditë për ditë që Allah për ta mundësën? Kështu të kujtojmë të ube. Andaj këtë duhet, sare dhe me braktis valigjin e të ubes, me lonë, balu pëndova, ta shpejecëm, le të kujtoj që ke, jo se që tu e kom gëzimin e Zotit, jo se që tu e kom bujarin që Allah më ka ndëru me te, andaj nuk e lëshan për gjatë të rrugës, diri sa të takosh me Allah në Azogja. Ka e bën të uben kualitativë o laznijave. Dhe kjo e bën që ne me të vërtet t'i gëzojmë gjdo fjale, gjdo adhurimi, që ja drejtojmë Allahut subhanahu wa ta'ala. Po me gjithat, për shkak se njeriu është gafil, këtu i merë do argumente, këtu mushët, mas 5 minutave, sillet pëthuaj se nuk kanë dëgju kur gjatë. Qashtu është njeri, është gafil, ka nevojë për goditjet vazhdueshme, njeri ka nevojë për përsëritjet vazhdueshme, ka nevojë për rikujtim të vazhdueshëm. Andaj për shkak të kësaj, po duhet dhe sot që ti përmendi edhe disa pika të cilat me lejen e Allahut Azza wa Jall do ta bëjnë tauben ton kualitative. Do ta bëjnë tauben ton motorin kryesor që i lëviz gjymtyrët tona drejt adhurimit të Allahut te barekuhu ve teala. Nëse kujtohet atë në fillim, kemi përmenë se një tëube kualitative ndërtohet në 3 kushte, shtylla, apo? E para, ose njëra për një kemi nënë është keqardhja, e kujtohet keqardhja. E tash për të më rikëthyja 5 keqardhja në skenë, për shkak të rëndësisë e madhe që e ka. Sa herë të ndodhë që mos me e ndi vetën me iman mirë, ma e mirë këtë regullat.
Sa rëshe dembeli, s'po shkon dyshysh, gjysi me zarë po shkon. Apo, gjenë vetëm tonë një farë plëkshtie, një farë laj, jo gatishmërijet të braktisësh haramin, ose të shkosh ka halal, ose të i kysh adhurimin dhe Allah xhallahu ala, prej këtini nga kjo plëkshti ko pas kohë. Sarët prek plëkshtia, sarët prek lodhja në adhurimin dhe Allahut azogel, sarë është se s'po të nimojnë durët dhe komt me adhuru Allah xhallahu ala, sarët ndodhë kjo, a din ku këthej fajnë, më stuj përget sot diçka, shtypja arin, përget diçka sot nëzeti, du s'po më me qua, më stuj kështot. A din pëse s'po mund është me qua durët, a din pëse s'po mund është me jetë mirë ka Allah xhallahu ala. Gjithmonë fajin këtheja, si duket, hala nuk pëmvjen keq sa duhet, pëse si më konë gjithmonë rrugën Allahut azza. Wallahi me të ardhë keq, keqardhja qaq fuqishëm din me të shty, nuk të lenë munal më kërë apëtën. Andaj të parve tonë ju ka shumë keq që do të ditë për kësë dynja i kanë kalu pa falë namaz apëtën. Dhe qatë keqardhja, sa i në konë gjallë e ka mojë gjallë. Sa me e gjallë është keqardhja, aq me gjallë e në gjymtyrët. Si t'ja nisë mu zbej keqardhja, mu harru, wallahi zbehen edhe dëpsohen gjymtyrët. Për në njëve në duhe që këtë keqardhja me e mojë gjallë. E djetarët kanë thënë, për të mbajtur keqardhja në gjallë, nga se kjo pjesë e të ubës kualitativa, po, për të mbajtur keqardhja në gjallë, duhet që ta ushqim këtë keqardhje me disa ushqime të posaçme, që shfar fjale. Për të mbajtur keqardhje në gjallë, po duhet ka me ushqy, se kjo keqardhje dëpsohet, ligët, mos më dhon me hongër. Andaj çka i japë me hongër se keqardhje? Kanë thonë duhet me janë do ushqime speciale, kësaj keqardhjes, që me kone gjithmonë në fuqishme, mos me t'lon hiq me uhamen, por me jesë për para dhe të lejme të Allahut azza wa jall. Andaj, me shka ushqiet keqardhja, që kjo është tema jona të, sonte. E do të klasë edhe në dersin e arshëm, insha Allah, për këtë tema. Qatë keqardhën që ka stubi i kësaj të ube, me qka më ushqyuna, që tjetë e gjallë dhe fort. Kjo të është ushqiet me disa pika, me disa ushqime, që i kanë përmenu ulemata. Ushqimi themelor dhe kryesor i kësaj keqardhje është të madhëruarit e Allahut azza wa jall. Wallahi ajo zemër që e madhnon Allahun te bareke ve taala, ni sa ka madhnim tek Allahu në zemrën tonë dhe çaq ka keqardhje pse se kon gjithmonë që duhet me ta. A do në argument për këtë punë? Kur se kon që duhet, pse se kon që duhet? Nga se nuk e ke njoftë Allahun azza wa jall. Dhe kur nuk e ke njoftë Allahun xhallahu ala, nuk e ke madhnuar që duhet. Prandaj i njëjti e sot pak më shumë për madhnan je pak më mirë se përpara. Te kishe madhnuar më shumë ishte kon hala pak më mirë atë. A do në argument për këtë punë? Çfarë argument? Dëgjoje mirë këtë hadith. Një grua një ditë ishte tek një varr. E dini ka hadith shumë. Një grua ishte një ditë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tek një varr dhe çante pranë varrit. Pranë saj kaloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O robresha e Allahut, mos vajto." I tha: "Më lë rahat, nga se ty nuk të ka godit që kam ka godit mu." A i tha qështu? U largu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mas një kohë i thanë: "Hadha Rasulullah." I thanë: "Këti që i the largohu, këti që i the, s'ka rogë të që më ka rogë mu, është Rasulullahi." Si i thanë është Rasulullahi, boni mi këpus flakt. Shkoj tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "O ja Rasulullah, bëma halal, vallahi se kum di që ti je, nuk isha dhon kur kështu." Çfarë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? "Inna as-sabru inda sadmati al-ula." Tha sabri është në të parën kur të godit, ma vonë këtë bëna sabër atë. Shikoj dallimin? Herën e parë, heq më se s'ka rrok ty. Njëri thjesht. Kur e murë është që ti që përdoj, heqo, është pejgamberi asan, ta shket më ndryshë u bëhë. Prandaj, sa ma te për ki njohuri, se ka kush jetë u shku, kush të ka ndorë, apo kujt jetu i bo gjuna,
ose kënd për adhuron, sa ma shumë ki madhnim dhe këti, aq ma te për ndihesh keq për çdo sekond të kaluar ku nuk duhet nga kjo dynja. Mos tënë për minuta dhe për ora pëta. Unë besoj që kjo është shumë e qartë. Prandaj, mungesa e madhnimit të Allahut Azza wa Jall ndikon që keqardhja të dobësohet. Dhe kur dobësohet keqardhja, ndikon që trupi jonë të plagështohet. Çështu të ndodh kjo pikërisht. Madhnimi i fortë, keqardhja e fuqishme. Këto dyja i lëvizin gjymtyrt, nuk nin lodhje mo, as dëmbeli, as problem më largu nga gjinaj, e së përpara. Prandaj, kanali i parë, për mes të cilit duhet të ushim këtë keqardhje, është madhnimi Allahut Azza wa Jall. Kur ta njohim, a dim për shembull në njëri, para më ta shtejë këtë dunja është, je i dehur me të punë, se ne kupton tamam ç'është duhet. Para më dhe njëse kur desë jo më l'kijame para Zotë Gjelle Wala. Wallahi këna me dalë të tonë. Kur desë para Allahut Azza wa Jall. Edhe i shetë do njerës ka i qenë Allah ba e ginalt atë. Shumë nëtë ka shkujnë atë. Që shka thonë pejgamberi s.a.s. Apo fil gjenneti 100 dërëgje. Në gjenneti 100 dërëgje. Apo bejne kulli dërëgjeteni ma bejne semai wal ardhë. Me çdo drejgje apo ka sa mesirët edhe tokës. Në që ti në katën e parë, apo ai që është në katën e dytë kime e këshyrë si yllin qiell. Paramandaja që është në katën e 100 drejgje avëm. A është? Allahu Gjallera thëtë që ti e ku më dhonë veç për një punë avëm. Se ti kur shkojsh e kësat, a i bike kësat të shku të shashku avëm. A thush, vallahi ki me thonë atë. Ki me thonë, sa ma shumë të një që të, aq ma te për shkon qasajt, ka shkon ka e dyta, ka e treta. Prandaj, keqardhja ka me të ardhë se ka me të ardhë. Mirë po, zgjidhe ku pe dënë, me të rokë. Apo do me të rokë në dynjaj ka keqardhja e me të leviz, apo do me të rokë keqardhja në ahiret, ta një leviz sa dush, ka murë fund punat. Ka marë fund. Për këtë arsye, na duhet këtë keqardhje me me të gjallë, e thash në bejt të gjallë, fillimisht duke u ushqyer me madhnimin e Allahut Azza wa Jall. Qysh këna mundësi me madhnu Allahun Azza wa Jall atëra? Dietarët i kanë përmend shumë pika. Unë po i përmani për shkak të kohës, disa prej tyre të cilat praktikisht na ndihmojnë që ta ushqejmë zemrën tonë me madhnimin e Allahut Azza wa Jall, dhe nëse madhnojmë Allahun do ta ushqejmë keqardhjen, e nëse keqardhja është e fortë stabile, atëra a ka lodhje, a ka plagështi? Jo vallahi atë. Do të ketë gjithmonë stabilitet dhe aktivitet vazhdueshëm që besimtarit të esë dhe rezultate të madhnuara. Pika e parë që dietarët e kanë përmend që e përbën madhnimin e Allahut Azza wa Jall. Ja thon ky madhnim e ushqen keqardhjen. Pika e parë e këtij madhnimi është që subhanallah, shumë interesant e kanë pranuar ulemat, shumë interesant kjo. Kanë thonë mos e përzi përmendjen e emrit të tij me përmendjen e asaj që ai nuk e don atë. Nuk është për madhnimin të Allahut si të përfundojsh subhanallah, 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 për Allah xhallahu ala, apo si të përfundojsh të pastaj me përmendje një fjalë të dytë, të fllëqt, të keqe, a është kjo madhnim? A është për madhnimin të Allahut Azza wa Jall që nga njëjta gojë që del falëndrimi ndaj Allahut, e përmendja e Allahut, emri i tij po del pi gojës tonë, nga njëjta gojë me dal me shajt dikon me nënçmu dikon, a është kjo madhnim? Jo vallahi s'është madhnim ashtu. Kjo nuk është madhnim. Andaj sa rreth shkëmbënia me e shajt dikon, mi thon diku diçka të keqe, me nënçmu dikon, thoj po për çfarë gojë duhet emri Allah para 5 dakika vapton. Qysh me dalë të biksti? Madhnej Allahu xhallahu ala. Madhnim që nuk pranon shoqënohet a dini vllazni që ulemat e hershëm kanë urrejt që me thonë për shembull edhe pse nuk është kjo haram, po thash për shkak të madhnimit të madh që kanë pas për Allahun Azza wa Jall. Kanë urrejt
që të thonë Allahu e mallkoft për shembull derrin. Ka thonë Allahu derri me një fjali s'kon atë. Se kanë thonë që këtë fjallë. Me një fjali s'ban me i qita për. Para më me nëzirë për një goja për. Mëna 5 minuta, 10 minuta, pësa dhe për. Përndaj, u shenë zemën me këtë madhnim. Një gojë që thëtë la ilaha illallah, më sëtë bre moti qka tjetër të që zëdënaj. Për hirtë madhnimit Allahu Gjallahu Ala. Madhnej Allahun të barek vë ta'ala. Këtë ka bërë ulema si pikë të nëcishme të madhnimit Allahu Gjallahu Ala. Që mos të shoqërash, mos të afrash emën e ti me emën e dikuj që shumë i ullët, shumë i keqër. Allahu Gjallahu Ala nuk e dëna. Gjithashtu, për pikëve që ulemat i kam përmen, e që janë ato që në ndihmojnë në madhnimin e Allahut Azza wa Jall, është që mos në shkon menja kur se qka në vjen për ti është e keqe. A kuptova? Pejgamberi sa sëmë ka thonë, o shërru lejse i lejk, shërri, zjen për teje. Andaj nga madhnimi Allahu Gjallahu Ala është që mos të mendosh se kjo që të ka ardhë, e të ka ndodhe keqe, Zoti ma qaj këtë keqe. Allahu të ka qurë për të mirë, ti e kështë ndrun të keqe. Prandaj, edhe pse çdo se ndodh me caktimin e Allahu Gjallahu Ala, çdo se në këtë dunja ndodh me caktimin e Allahu Gjallahu Ala, kur vije puna për ato çka është jo e mirë, ata që janë të edukuar, që e madhën Allahu Gjallahu Ala, nga madhnimi i tij nuk ja përshkruajnë të keqen Allahu Gjallahu Ala. Shikoj gjinët, krijesa tjera pos njerëzve, kur kanë marrë vesh se ka zbrit diçka në dunja, Kurani ka zbrit, ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kanë thonë, si kurse ka pranë Allahu Gjallahu Ala në surën El Jinn, wa anna la nadri a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Shka këtë edukat, këtë madhnim dhe Allahu Gjallahu Ala ka thonë, na nuk e dim, a ndonjë keqe po pregaditit për njerëzin tokë, apo po dënë Allahu me i udhëzu. Kër e kam përmend keqen, se kam përmend Allahu Gjallahu Ala, për shkak të madhnimit. Nëse kër e kam përmend udhëzimin, kanë thonë, apo valë ndoshta apo dënë Zoti me i udhëzu. E kuptoj dallimin? Madhnim dhe Allahu Gjallahu Ala. E keqja nuk është e kaj. Sare një keqen ndodh, gjoja një arsye tjetër, jashtë asaj që ti përshkruat Allahu te bareke ve teala. Ka se kjo është për madhnimet të Allahu te bareke ve teala. Gjithashtu për asaj që ulemat e kanë përmendur se është madhnimet është që mos tjetë Allahu Azza wa Jall i fundit, i parafundit, i katërt, i pesti në renditjen e agjendës të ndërta. Mos sërënë Allahu Azza wa Jall lazni të pricën e kohës tonë, të pricën e pasurisë tonë, të pricën e shnetës tonë. Këtë që kemë të pricë, që kja inshallah s'prish punë, për gjami kismet ashtë. Që kja, inshallah s'prish punë që të vakt, sa rriba dihava, më stuj që shtët për Allah, se këtë nuk kam madhnim apëtën. Bënë për Allah në gjellera, më të pasën, më të shenjtën, më të mirën që e ki, daje për ta apëtën. Më zbomi si mushrikt. Mushrikt e Mekës, kërë kanë pa në dënje, dire të palu, e kanë që ka për Allah, s'prish punë. Ato më të mirën, e kanë prej për idhët e ty në apëtën. Jo apëtën. Mos bëjmë se kur s'kena mundësi dyshish mja buk që e pune, le tjetë sadak kjo puna të. Si kur sa i shemboli që është qësharak, për shumë është ilustrativ. Shumë është ilustrativ. I ati njëriu që i kara kuleta në fund pusit, ka tentu me marë, kur s'ka mujt, ka thonë sadak për babën atë. Se së në mërë atë. Me plët njës fatke që shtuja bojnë atë. Kur s'ka mundësi që ka me bo, s'ka ka me shku, është i smut, i lath, ka me shku, thot, që ta është inshallah, po këthenat e ka Allahu Gjallahu Ala. Sikur se kom cek në fillim, këthejet për shkak të sprovës, këthejet për shkak të lash, ani, këpse të ka këthim fillim, elhamdulillah, po mos jetë që aty, mos e ne gjithmonë, tash sara dhe mu këthy, du të me të rogë diçka aftër, një herët ka rogë, je këthy, elhamdulillah, tash bëne për hirtë Allahut Azza wa Jall. Mos prit me të burgos Allahu Gjallahu Ala me smundje, e me thonë, tash pelu haramin, aftër. Se edhe me dashën e bën. Mos prit me të burgos në burg dikon, me unë tash po falna, se s'ki ka me shku.
për falu edhe kur çon edhe kur shnosh dhe kur gjithmonë apo. Bëne për Allahun xhallahu ala esencën, bazën e pasurisë tënde, shëndetin tënd. Qase kjo është madhnimi te Allahu xhallahu ala. Çish do këty apo a do këtë interesant një njeri do me të bo njerë, me të një mu jo me të një mu, me të do në hedija, dhurat edhe me të apru për shambull një qapodiju në apën qof maqinë, ushqen të dhe më madha qëre unë s'po punan e presh se a gjimë bërlak më në të këshirë për t'i shka me tata a të ka nëru shumë jo Allah, a sa i ka mund me gjithë në bërlak mirë pa a konsiderëm këta pi nivellit të parë të shoshni si ki shoku i se shoshnia shkallë apo dikush edhe që shtu me të adhonë s'prish pun ama ato që i kitë shok të shpirtit a do këtë minë me onë që valla kjo është e gjujtë se e gjujtë që ti bëti shka me të apëtën mos bafë gjujë dhe mjetin bërlak që tjetër apo a do këtë mirë kjo pun fatë këtë si shumisa për njerëzve me Allah në gjerë levla që të buna valla që të sti ku me që hajtë sa që ti përzotën që të vakë sa ribadihava mos tuj sa ribadihava ti fali dyre qata sa tërbije kja mos tuj sa më rrinë që ke badihava hajtë mos tuj kështu apëtën hanë edhe këta jetë apëtën po mundohu që me Allah në gjerë levla që ato që të vinë ty si kurse thëtë Allah gjerë levla lejse len të nalu lbirre hatta tunfiku mimma tuhibbun Allahu xhallahu ala thot nuk keni me arrit kulën e bamirësisë, kulën e madhimit të Allahu xhallahu ala, deri kur? Derisa mos të japni ato që e doni atë. Ibn Amir radiallahu ta'ala anhu ka pas një robresh që ka bu për grua atë. Ka dashur për grua, e ka dashur shumë nga se ka qenë edhe e bukur. Kur e ka ndëgjuar këtë atë ka thonë ka fshëlir për hir të Allahu xhallahu ala. Gazet s'kam këtë dunja diçka më shumë që e du se ty për të çaj atë. Kuptim nuk je mu e lidh për mua. Ndash më kthy kthau, po si e lidh më për mua. Gjithashtu Omeri kur e ka qenë me një kopsht, e ka një këtë atë, ka thënë më danë se kopsht s'kam. Kuf për Allahun xhallahu ala. Ne mësoj ka herë, jo shpesh, se shpesh tani alo se na mësoj, po ka herë, mësoj që ato që më shumë t'ia dën, apo e shoqë zemra po ti me të, si për Allahun kopsht. Qyre tani çish po kthehet zemra tonë. Provoj një herë veç një tonë. Kime pa që s'ka më këthy kënë zemrën të ndapë. Nga se Ibrahimi e lesam 80 vjetë s'pa fëmijë o lafë. Para në mas 80 vjetë Allah për qenë një djallë, nisi me dash, ka herë flakte për kja për dhelke, Allah o tha, të kanë gjitë për zemra, e tash dush me shku të guri me therra tjartë. Allah o civike, mishi edhe gjaku Ismailit, apë. Po? A për den ma shumë të po, kalzoj që mund den ma shumë sa ta, apë. Dush me dëshmua, pëtën, ka herë Allahot, ka herën mujtë, dëshmëja, so Allah, kur vjen puna, apo, kur vjen puna aty këtone, e di ka me shku, ka dheja praktikisht, se ti e dënë Allah në më shumë të jafën, si shenë e madhnimin dhe i ti jafën, si shenë e madhnimin dhe Allah të bare këvotara, ka herë, për shambull, apën, në tret natës gjumi më i mirë që të jafën, preshe për Allah në gjallë e vramën, në herë preshe, për i kazu Allah se ty dy më shumë se gjumin apën. Kare jetë të shlje lodhë me punë e shku në shpe, me pushu bajeg i mirë i bjena, se ja, do me shku me ngu një dersa. Për hirë të Allah Gjellera, që mos t'i bjenë veç kur kom vakte, sa riba djeva shkaj nga i dersin, ja, po shkaj kur ma shumë të vim pushimi, one për Allah rrinë kom, madhnim dhe Allah Gjellera. E kuptut? Që ke ushen ke qardin, e të banë që gjithë me koni gatshëm për të adhru Allahun të bareke o ta'ala. Prandaj, qëmë përpjekje, qëmë pasuri, qëmë malë, qëmë shëndet, qëka do qoftë? Para pi kejtë një meteve, me këtë, po du me përfëndu këtë pika, tenton vllajnë dërum, pe kitë një meteve, ka i herë me kalzu se më të mirën që e kam këtone për Allahun e dhëvë. Jo veç pi pasurisë, pa edhe pi kohës, edhe pi shëndetit dhe pi autoritetit, pe kejtë qëka ki mundohu, ka i herë pi se cilave me thonë se për të kitë begari që e kam dëshmu pi të tëneve, thone, ma të mirën për kësaj më me dhëna të. Me këta e madhnim Allah në gjellë uala, e nuk është madhnim të pricat, ato që së nahinu, sa mësilë në përkom që to, për Allah në koft, nuk është këtë madhnim dhe Allah në gjellë uala të. Po madhnimi është në ato që e përmena dire me herë, si kurse ka thonë vetë Allah në gjellë uala të. Dhe gjithashtu për madhnimi të Allah të gjellë është që trupi jonë, shpirti jonë, këtë që ka kemi, tjenë ato që vazhdimisht janë të gatshëm t'i nështrojnë Allahut Azza wa Jalla. Pa qasje selektive,
Çdo sa që Zoti xhallahu ala kërkon për meje, ti jemi gatshëm që unë t'ja nënshtroj. Trupin tëm për lyp, trupin për Allahun. Tash për lyp shpirtin e shpirtin për Allah. Ato që ka Zoti xhallahu ala kërkon Allahu te baraka diçka, e para që e ka këna file për teje, s'po ta lyp ti jepja. Apo ke e dytja edhe kur ta lyp. Ti je i gatshëm gjithmonë me dhon për Allahun azza wa jalla, qase nuk është për madhnimin dhe Allahu xhallahu ala, kur ai të lyp edhe troket të më thon, është kam duhet një rozot, ma vonë inshallah që s'un vynën e tabi japtën. Jo nuk është që madhnim për Allahu xhallahu ala, por është mi kazu Allahu xhallahu ala se sara i duhet festonde, unë mi gatshëm me e sakrifikuar. E pika të tjera të shumë tasëm nuk dhe edhe me kohë këna shku largë, mirë po, këtu e në ato pika që disa i përmenda, prej pikave që në ndihmojnë në madhnimin Allah xhallahu ala, e pa dërshim dhe ndëruar se kulmi i krejt kësaj është njohja e Allahut azza wa jall. Ta njohim Allahun te baraka wa taala, wallahi sa më shumë e njohim Allahun azza wa jall, ma tepër do ta madhnojmë. Dhe sa më tepër e madhnojmë dhe e njohim, ma tepër do të jemi të gatshëm të përulemi, të përkushtohemi, të akushtojmë të gjitha adhurimet tona, madje të jetën tona. Dhe çdo moment i kësaj dunjaje që na kalon, jo në adhurimin e Allah xhallahu ala, jo në ato që Allah nuk don, padyshim se do të ndihmë një keqardhje të madhe, më të madhe se sa që ndihmë për hupin e çka do qoftë, për humbin e çka do qoftë nga kjo botë. Kjo është një prej pikave ose prej ushqimeve që i kanë përmend dietarët se na duhet domosdo në ushqimin e keqardhjes që të fuqishme për të garantuar një teube kualitative, që pastaj i mban gjymtyrët tona gjithmonë aktive, e lufton plagështinë, e lufton lodhin, na bën gjithmonë timi të gatshëm për të adhuruar Allahun te baraka wa taala. Ka edhe pika të tjera që ulemat i kanë përmend, do të flas për to ndërsa në ardhshëm inshallah, të gjitha këto e ushqim këtë keqardhje dhe me këtë ushqim ta përfundojmë këtë trajtim të kësaj teme të teubes kualitative. Mirë po përfund po them, mos harroni vllazni, mos harroni se pa teube kualitative nuk ka vepra kualitative. Pa e kuptuar saktësisht se sa të vyn ty mu pendu tek Allahu xhallahu ala, sa është më rëndësi për ty, nuk i mundësi me ndi vlerën e kësaj teube dhe nuk i mundësi me harruar këtë teube. Andaj, një njëri që nuk e din vlerën e një malli, e hu parulla dhe kunkulla që i bjen, për të me këthy kryt me këshur korabel, apo? Një njëri që i bjen një cent për gjepi, për të me këthy kryt me këshur korabel, se s'vlenë e po, andaj në që se teube e jonë nuk vlenë më shumë se një cent, se këthejmë kryt vlenë me këshura, o gjuna kjo puna, o gjuna puna, o sa keq kjo puna, o keq kjo puna, nga se ka në vlenë, a me konë shumë me shtrajt kjo teube, vallahi do të ruhemi shumë, do të kujdesemi shumë, që mos njolloset kjo teube, mos përlyhet kjo teube, mos ta up imazhin dhe bukurinë e saj, e mos trënohet kjo teube. Do ta ruajmë këtë teube me këtë çka kemi, nga se sikur që fillova në fillim para përfundoj, do ta ruajmë me këtë çka kemi këtë teube për çfarë arsye? Nga se këtë çka kemi, në qoftë se Allahu nuk e pranon teubën tonë, nuk na duhet atë. Wallahi këtë çka ki, mos me ta pranoj Allahu pendimin nuk të vijnë kur gjatë. Ndërsa kurrë më së pas, veç Allah me thonë ta kun falë robiam ti këti kia. Për shkak të kësaj duhesh me ruaj këtë teube. Mos me leju të njolloset. Çfarë do të jetë çmimi kësaj njollosin këtë dunjë aftë? Nga se teuba e për ty është më e shtrenjta. Elus Allah në manduar që na frymëzon me pendim të vazhdueshëm. Sikur që elus Allah në madh që ta mundson që ta madhnojmë Allahun xhallahu ala madhrim i cili me të vërtetë e ushqen fuqimisht keqardhjen dhe ndihemi këtë gjithmonë, sa nuk kemi që duhet, sa nuk kemi shuzu kohën sa duhet, sa nuk kemi qenë në adhurim të Allahut xhallahu ala sa duhet, gjithmonë të ndihemi keq si pasojë e madhnimit ndaj Allahut te bareke ve taala. Me kaq po i dho fund personat për këtë temë, deri në takimin e ardhshëm, sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima.